Nga kantieri i parë i kryeqytetit në lagjën 5 Maj, ku do të ndërtohen shtëpitë e reja të atyre që i humbën nga tërmeti, Edirama u hodh në një sulm frontal ndaj opozitës, për të cilën ankohet se ka një qasje destruktive dhe brutale. Mishërohet e gjitha në figurën, në zërin dhe në gjestet e Monika Kryemadhit, e cila bën thirrje për të shkuar nëpër kisha, nëpër xhamia dhe për të mos besuar tek rreziku i këtij virusi që sipas saj nuk ekziston. Nuk harron as kryedemokratin Basha që fondet për kontratat koncesionare i kërkon të spostojë në favor të përballimit të pandemisë. Kush nuk ka punuar kurrë dhe kush është mësuar të flej gjumë, si miku im, Luli, nuk e kupton dot që nëse ti ndalon punën, nëse ti ndalon investimet, nesër familjet tëra të panumërta vdesin nga papunësia totale. Shqiptarëve u kërkon të kuptojnë kush janë ata që shfaqen në ekran duke u qarë hallin. Për vete kanë vila në seri, ndërsa për njerëzit mjaftohen thjesht duke imagjinuar kotece dhe geto. Këta janë forcat shëmtimit, të papastërtisë dhe të rrëmujës. Për këta, rrëmuja është liri, papastërtia është demokraci dhe shëmtia është krenari. Rrugët e shtruara gjatë qeverisë së kaluar të demokratëve duket se janë një nga temat që ka vendosur të riciklojë nga fushatat e kaluara elektorale. Dhe kur thonë ne bëm 10.000 km rrugë, është njësoj si t'i fusësh një shumëzim hiperbolik 7-7-22-shit. 7-7-22.000. Asnjë rrugë, asnjë. Dhe të gjitha për të ripar nga e para projektet. Ndërtimet e reja në zonën e 5 Majit pritet të strehojnë rreth 11.000 banor, Tharama. Në ndihmë të zhvillimit të zonës, do transferohen aty dhe zyrat e tatimeve dhe doganat. Jam bërë dhe garat.